Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Profeti, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, ka thënë: Ai i cili thot në mëngjes, të lutem o Allah, unë nuk dhiva, dëshmoj për ty dhe mbajtësit e arshit tënd, me lekët e tu dhe të gjitha krijesat e tua, se vërtet i e Allahu i vetëm e i pashok, dhe dëshmoj se Muhamedi, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, është robi dhe i dërguar jyt. Kush e thot këtë dua 4 herë, Allahu do ta shpëtojë atë ditë nga zjarri. Transmeton Ebu Dauti. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.